Mbledhja e përbashkët e qeverisë së Kosovës dhe të Shqipërisë ka kthyer në vëmendje problemin e vjetër me godinën e ambasadës së Kosovës në Tiranë. Gjykata e rrethit të Tiranës në vitin 2012 me një vendim i ka kthyer pronën që është aktualisht ambasada pronarve legjitim të saj, por selia diplomatike vazhdon të ushtrojë aktivitetin po aty. Kryeministri Edi Rama i pyetur në konferencën për shtyp mbi këtë çështje, tha se ambasadës do të vihet në dispozicion një tjetër godinë, por nuk la pa kritikuar edhe Bashkinë e Tiranës. Nuk ka pas sot një bisedë drejt për këtë, por duke qenë se sidomos Bashkia e Tiranës ka dhënë shumë godina pa qera fare këto vite nga ato publiket, nuk kemi edhe shumë për të zgjedhur kur vjen puna tek godinat që kemi nevojë. Do i jetë puna, në rast se do duhet lëvizi, do lëvizi vetëm për të pasur një godinë më të mirë. Për arsye tjetër nuk do lëvizi. E pyetur nga Ora News mbi këtë deklaratë të kryeministrit, Bashkia e Tiranës reagoi zyrtarisht duke deklaruar se deklarata është në vijim të çoroditjes së kryeministrit, të cilit i duhet të përballet me qytetarët dhe keqëverisjen e tij dhe nuk di ç'bën e ç'flet. Kjo është kompetencë e qeverisë dhe reagimi i sotëm tregon ignorancën e ish-kryebashkiakut të djeshëm, sot kryeministër.